Ish kryeministri Sali Berisha ka reaguar sot pas lajmit se një tjetër avion i vogël ishte kapur në Itali, në të cilin ishte gjetur një ngarkesë me lëndë narkotike të ngarkuar në Shqipëri. Përmes një postimi në profilin e tij në Facebook, Berisha shkruan se Shqipëria është kthyer tani në Kolumbinë e Evropës. Shqipëria, Kolumbia e Evropës, shkruan ish kryeministri Berisha në Facebook. Mëtej, ai ironizon këtë fakt duke e quajtur atë një tjetër sukses të qeverisë kanabiste. Një ditë më parë, autoritetet italiane në Torino bllokuan një avion të vogël sportiv, brenda të cilit ishin gjetur 80 kg lëndë narkotike të llojit cannabis sativa. Sipas asaj që raportojnë mediat italiane, avioni ishte modifikuar dhe hetimet e para kanë treguar se ai e kishte bërë shpesh itinerarin Shqipëri-Itali duke transportuar drogë. Por ish kryeministri Berisha në profilin e tij në Facebook akuzon hapur qeverinë për pjesëmarrje në këtë trafik. Sipas Berishës, Ministria e Mbrojtjes ka 2 vjet që mban fikur radarët duke ndihmuar kështu trafikantët. Berisha shkruan se marrveshja midis Mrikës, Tahirit, General Trafikut prej 2 vjetësh mban radarët sekondar të fikur. Brenda pak ditësh, ky është rasti i dytë që autoritetet italiane bllokojnë avion të ardhur nga Shqipëria, të cilët transportonin lëndë narkotike.